Në prodhim e eksport është pa konkurencë. Andaj, puna e jashtëzakonshme Komodita Home po e afron edhe me tej ekonominë kosovare me atë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këtë dëshmoi vlerësimi nga Uda Ekonomike Amerikane në Kosovë, e cila ndau çmimin për këtë kompani si eksportuesi më i madh i mallrave në SBA. Ne jemi shumë të lumtur se si korporat jemi në mesin e korporatave më të mëdha në Kosovë, që ka dhënë kontributin e saj që kjo marrëdhënie të shkoj përpara dhe të forcohet. Kontributi i këtyre kompanive lidere tani më në botë dhe 18 bizneseve tjera kosovare po çmohet lart. Arjan Zeka, drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, falenderoi të gjithë partnerët e SBA-s në Kosovë. Për të gjithë partnerët e SBA-s në Kosovë, faleminderit për punën e jashtëzakonshme. Përpjekjet tuaja fuqizojnë bizneset tuaja, por edhe ndikojnë në forcimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe SBA-s. Madje, për një vend të vogël siç është Kosova, ky sukses po del të jetë i madh. It is your hard work, dedication. Është përkushtimi juaj i palodhur që ndihmoi shumë kompani dhe institucione perëndimore të njohin Kosovën si një vend interesant për të punuar me të. E prej këto, ambasadori Jeffrey Hovenir siguroi se mbështetja e shtetit prej nga vjen do të jetë palëkundur. But governments come and governments go. Qeverit vijnë dhe qeverit ikin, këtu dhe në Washington, por marrëdhënia SBA-Kosovë do të jetë e fortë siç ka qenë gjithmonë. Përveç se eksportuesi më i madh në vend, Komodita është edhe një ndër prodhuesit më të mëdhenj të dyshekëve të shpuzës në kontinent, me koleksionet më inovative të prodhimeve të saj, me kreativitet dhe teknologjinë më të avancuar. Ndërkaq, Devoli Corporation vazhdon të jetë lokomotiva e zhvillimit të ekonomisë kosovare, me çarkullimin më të madh në vend dhe jo vetëm.